është Shefqet Kastrati, njeri u më i pasur në Shqipëri, i cili prej datës 15 prill do t'i inkasoj në llogarinë e tij nga 10 euro prej secilit kosovar që jam syen Tiranës për ndonjë hall, nevojë personale apo thjesht për të kaluar një ditë në vendin am. Kastrati është oligarku i Edi Ramës, kryeministri të Shqipërisë, i cili ka vendosur të fusë duart në xhepët e kosovarëve, ndërkohë që publikisht luan rolin e babait të kujdesshëm për shqiptarët jashtë kufive të Shqipërisë. Biznesmeni në fjalë gjatë qeverisë Edi Ramës ka rritur fitimet në mënyrë enorme. Ai bashkë me Pëllumb Salilarin dhe tri kompani të huaja kanë fituar në mënyrë as pak transparente koncensionin për rrugën e kombit. Kompania Shefqet Kastratit njëherë është ka blerë këto ditë edhe ndërtesën e Sheratonit në qendër të Tiranës në vlerë prej 30 milion eurosh. Shefqet Kastrati, i cili e kishte nisur biznesin e ti diku në rrethin e Kuksit, sot numron 170 pika karburanti. Pjesë e kompanisë të ti është edhe Autostar Albania, një kompani distribuimi makinave. Po ashtu, Kastrati zotron edhe kompanin Alpsig dhe shumë e shumë kompani të tjera, si që janë Garden Residence, Turdiu, Albanian Tower, Shmel Express e tjerë. Por si e fitoi konsorciumi i këti koncesionin për rrugën e kombit dhe mbi të gjitha si u bë që taksa kësaj rrugë as pak kualitative, të kushtoj më shumë se secila autostrade rajonit apo Europës, nëse merren për bazë kilometrat dhe cilësia rrugës. Burime të televizionit të shtatë thonë se prapa kësaj qëndron Edi Rama. Fillimisht ishte menduar që taksa të jetë 500 lekë shqiptare, kurse ndërkohë çmimi ishte rrumbullaksuar në 5 euro. Edi Rama gjatë qeverisjes së tij është munduar të lë përshtypjen e njeriu që angazhohet fort për Kosovën dhe kosovarët. Kosova dhe Shqipëria sot janë dy realitete formalisht të ndara administrative. Por e vërteta është krejtësisht tjetër, përveç që ka bllokuar edhe patatet nga Kosova, nga sot ka vendosur tifus edhe duart në xhepët e hallexhinjve kosovar përmes oligarkut të tij, Shefqet Kastratit.